Deputeti e zjedhur e partiz demokratike Alvana Vokshi është drejtuar me një letër zyrtare trupit diplomatik në Shqipëri dhe disa institucioneve ndërkomtare ku adreson disa problematika që si pas deputetes demokrate razikojnë seriosisht lirin e medjas në Shqipëri, Në letën e saj, Albana Vokshi shpresh qetësimin për ndalimin e gazetarve të akredituar në kuvend për të marrë pjesë në komisionet parlamentare dhe censurimin e tyre. Si pas Vokshit, vendimi bërosë të kuvendit synon të censurojë raportimin e lirë të gazetarve duke kontroluar transmitimin e mledheve të komisioneve parlamentare. Gjithashtu, Vokshi shpresh qetësimin lidur ma atë që ajo e quen kapje të kshilit drejtuës të radio-televizionit publik, pasi si pas deputetes demokrate, Për herë të parë pas 30 vjetësh, mazhoranca ka emëruar në mënyrë të njëanshme të gjithë anëtarët e Këshillit Drejtues të RTS-s. Deputetja Demokrate ngre shqetësimin edhe për kapjen e autoritetit të mediave audiovizive nga qeveria, duke emëruar anëtarët e këtij institucioni Armira Krasniqin, e cila ka qenë më herët zëvendëse e Partisë Socialiste. Në fund të letrës së saj për ambasadorët dhe institucionet e huaja, Albana Vokshi ngresi shqetësim edhe rrezikun e paketës anti-shpifje nga mazhoranca që sipas saj do të jetë një masë censuruese për lirinë e medias në Shqipëri. Për të gjitha këtë çështje Vokshi kërkon ndërhyrjen e partnerëve ndërkombëtar që të ushtrojnë presion tek qeveria për çdo veprim që cënon lirinë e medias.